shkruan Yllipata. Është mjaft kurioze të shikosh faqen zyrtare të ambasadës amerikane në Tiranë, e cila duhet thënë që ka një ndjekje dhe interaktivitet mjaft të madh. Ndryshe nga një faqe lideri apo grupimi politik apo institucioni ku komentet apo ndërhyrjet janë të limituara, ambasada amerikane në Shqipëri prej shumë vitesh është një mejdan i vërtet diskutimi e përplasjes qëndrimesh politike, ku natyrisht në atë mur përplasin kokën shumica më e madhe e militantëve që mbrojnë me kod të caktuar idhujt dhe të preferuarit e tyre. Me pak fjalë, që prej nisjes reformës në drejtësi, faqja e ambasadës amerikane është një shënjestër për berishistët e metistët, që nuk lënë gjë pa thënë duke hequr çdo qime në gjuhë. Ky fenomen prej vitesh është bërë si zakon politike, nuk do të ishte risi nëse nuk do të kishte zhvillime të reja, madje të freskëta fare. Bëhet fjalë për postimet e ambasadës në lidhje me ngjarjet e fundit në Ukrainë. To postime i japin vëmendje qëndrimeve zyrtare të sekretarit të Departamentit të Shtetit, që është eprori direkt i ambasadës, por edhe presidentit amerikan Joe Biden, për situatën e nderë mes Ukrainës dhe Rusisë. Po të shikosh këto postime, vëre një parodi piktoreske të një pellgu politik shqiptar që ka shtuar dozën e sulmit jo vetëm ndaj ambasadores Yurikim apo sekretarit Blinken, por edhe ndaj Joe Biden. Persona që identifikohen në faqet e tyre si aktivistë të Berishës apo LSI-s shkruajnë se Amerika nuk ka të drejtë të ndërhyjë në Ukrainë pasi kjo është çështje e Rusisë, nga që po sipas tyre Ukraina ka qenë pjesë e perandorisë ruse e gjëra të tilla. Bën çudi fakti se kjo gjuhë bëhet edhe pas ultimatumit të Sali Berishës në parlament për të furnizuar Ukrainën me fishe Kalashnikovi dhe artillerie për të përballuar një pushtim të mundshëm nga armata e Putinit. Qëndrime simpatie për kreun e Kremlinit apo Moskën i gjen edhe në faqet e mediave apo të rrjeteve zyrtare të ambasadës së Rusisë në Tiranë. Kjo nuk është gjëre. E kjo simpati shprehet kryesisht nga njerëz që dikur kanë studiuar në Bashkimin Sovjetik apo kanë pasur prindrit atje me shkollë, kanë fëmijët në studime këto vite në Rusi, apo shumë faktor të tjerë. Tifozlloku e simpatia është një gjë krejt personale, por ky deviacion anti-amerikan nga fraksioni më i ri politik në vend duket se po përbën menun bazë të gatimeve politike të sezonit të ri. Shqipëria nuk është as si Serbia, ku ka një qëndrim të qartë anti-amerikan dhe pro-rus në një pjesë të gjerë të popullsisë. Nuk është as si në Maltë të Zi, që është si ne antar i NATO-s, ku gjysma e parlamentit është filorus, e asi Maqedonia e Veriut, ku e nxjerrin dhe e fshehin simpatinë për Moskën sipas interesit. Në Shqipëri nuk ka asnjë pjesë politike që ka ndërtuar kauzën e vet në gjeopolitikën lindore, përkatësisht pro Moskës apo Pekinit. Në çdo vit që bëhen sondazhet, ka një perceptim të gjerë popullor për aleancën me SHBA-t dhe NATO-n. Ky segment apo më mirë kjo kauzë provizore dal këto kohë mbetet në rrjetet sociale, nuk ka guxim ta thot kush publikisht. E në thelb është thjesht inati për Berishën e Metën, pasi askush nuk ka gjë me SHBA-t. Sikur Berisha e Meta ta kishin mirë me Washingtonin, të gjithë këto militantë të verbër do të ngrinin në qell Joe Bidenin dhe demokratët amerikanë. Siç bën në vitin 2011, kur Berisha shkoi në Washington e u prit nga Hillary Clinton, vizit që u lobua fort nga një firmë këshillimi pranë demokratëve. Por ka edhe një gjë këtu, asnjërit apo shumicës së atyre që kanë dalë pro pushtimit të Ukrainës, as nuk e din ku bie, as se çfarë po ndodh atje. Thjesht janë pjesë e një shtyse politike për ta bërë këtë debat në murin amerikan. Siç tha Meta para ca ditësh që do i bjerë murit me kokë, po vërtetohet, po goditet muri i faqes së Facebookut të ambasadës. Megjithatë nuk është çudi që mediat ruse e filoruse apo të aleatëve të tyre ta regjistrojnë si zhvillime të reja politike në vend. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.